Bonjour les élèves, aujourd'hui on a une séance de français, on va prendre le sujet communique à la page 102. Në mëngjesin e sot kemi një orë frëngjisht dhe do të marrim rubrikën komunik në faqen 102. Kemi disa ushtrime për të punuar, të cilat lidhen me tekstet që kemi marrë dhe me pjesët gramatikore që kemi diskutuar deri tani. Atëherë në ushtrimin e parë kemi associe les phrases au lieu. Lidh fjalit me vendet. Janë disa shprehje në mënyrën urdhërore ose këshilla, të cilat jepen në vende të ndryshme. Kemi dans un aéroport, në një aeroport, dans un cirque, në një cirk, dans une gare, në një stacion treni dhe dans un cinéma, në kinema. Lexoni fjalit dhe lidhini me figurat. Ushtrimi numër 2 kemi week-end en Italie. Tu pars en Italie pour le week-end. Lis les réponses, trouve les questions, puis joue le dialogue avec un camarade. Atëherë, ushtrimi numër 2 thot fundjavë në Itali. Ti nisesh në Itali për fundjavë, lexo përgjigjet dhe gjej pyetjet. Pra, kemi 4 përgjigje. En Italie, në Itali. Non, je pars avec ma tante et ma cuisine. Jo, unë shkoj me tezën ose hallën dhe kushurirën. Non, on va dormir à l'hôtel. Non, ne do të flejmë në hotel. On va visiter des musées. On va prendre des photos. On va aller à la mer. Atëherë, si që shikoni nga përgjigjet, en Italie dhe on va visiter e katërta pra, kërkojnë pyetje uvert, pyetje të hapura. Ku do të shkosh ti dhe çfarë do të bëni juve? Ndërsa, 2 përgjigjet e tjera, jo, unë shkoj me tezën dhe kushurirën dhe jo, ne do të flejmë në hotel, kërkojnë pyetje të mbyllura. Est-ce que tu vas avec ta famille? A do të shkosh me familjen ose avec tes amis, me miqtë e tu? Dhe tjetra mund të ishte tu vas dormir je sais pas chez ta sœur, do të flesh tek motra jote ose tek shoqja jote? Jo, ne do të flejmë në hotel. Pra, përgjigjet na tregojnë që pyetja do të jetë e mbyllur tek pyetja e dytë dhe e tretë. Ushtrimi numër 3, ju është dhënë një program, voici le programme de week-end de Justine, keni programin e fundjavës së Justine dhe do ta komentoni çfarë do të bëjë ajo të shtunën dhe të dielën. Kujdes sepse aktivitetet ju janë dhënë sipas orarëve, thjesht juve do gjeni foljen, do të bëj, do të luaj ose në rastet kur nuk ju është dhënë, ndërsa kur ju është dhënë gati déjeuner, për shembull, ju është dhënë dhe juve thjesht do ta vendosni, do të përdorni futur proche. Pra do zgjedhohet folja shkoj, pastaj mbrapa do të vendoset folja e pazgjedhuar. Tek ushtrimi numër 4, ju është dhënë observe le dessin et complète le bulle. Shikoni vizatimin dhe do të plotësoni rrafët. Qu'est-ce qu'on va faire pour la fête de fin d'année? Çfarë do të bëjmë për festën e fundvitit? Do të tregoni çfarë do të bëni në futur proche. Désolé Marie, n'est pas là. Më vjen keq, Maria nuk është. Dhe tjetra, tu vas où? Qu'est-ce que tu vas faire? Ku do të shkosh? Çfarë do të bësh? Dhe i keni të dhëna këtu, ku do të shkoj dhe çfarë do të bëj. Do të shkoj të blej të gjëra që janë në figurë. Kemi dhe ushtrimin numër 5. Tu organises une fête, réponds question, puis écris l'invitation. Ti do të organizosh një fest, përgjigju pyetjeve dhe më pas shkruaj ftesën. Pra, ideja është që ju do të shkruani një ftesë dhe do të tregoni çfarë do të bëni. Keni pyetjet më poshtë dhe do t'i përgjigjeni pyetjeve që janë dhënë. Vazhdoni nga puna dhe më nisni detyrat. Ushtrimet punojnë në fletore. 2-shin, 3-shin, 4-ën dhe 5-ën.